LeBron James i ka 41 vjet edhe alo është në top form. E hajde ta kallzoj një rutin pa pajisje që ai e përdor. Ushtrimet pa pajisje s'bën me neglishu e as mi nënvlerësu. Këto janë ma të mirat për stabilitet edhe kontroll të trupit kur ke me performu pa u lodh prej pajisje. Rutina nis me 20 squats për me aktivizu komt edhe vithet. E për me dërgu pak sinjal në pjesën e lartë të trupit, pa pushu hiq, bohen 15 pompa. E për me rrit intensitetin hala, pas lunges vin 30 mountain climbers. Këtu edhe aktivizohet barku, edhe rritën rrohjet e zemrës. E jena që jena te barku, me përfundu ki qark të ushtrimeve, 45 sekonda plank. Nëse po menon me pushu, prit edhe pak, se një herë kemi bo 20 lunges. Lunges janë ushtrim që ndihmojnë në balancë edhe stabilitet, diçka që i nevojitet secilit basketbollist. S'ka shumë vështirë, apo? E po si shkon qaq e vështirë nëse i shbo veç një herë, po këto ushtrime qark i lypin minimalisht 3 deri në 4 runde. Tregom ti në komente sa runde po mundesh mi përfundu, edhe tregom se qysh po nihesh masi ti kryn. E deri herën tjetër, mos harro me bo follow Urban FM në krejt platformat sociale, se dhe subscribe në YouTube.